Ishbanorja Big Brother VIP Albania 3 Erike Roqi në një emision televiziv ndau disa momente të jetës së saj personale dhe profesionale. Rika tregoi për ngacmimet që ka përjetuar nga disa djem në rrugë. Dal shumë pak herët në këmbë, dal gjithmonë me makinë. Por më ka rastisur sa herë të dal në këmbë të kem ngacmime nga djemt. Gjithashtu moderatorët e emisionit tentuan të provokonin Rika në tema të ndryshme, duke përfshirë edhe futbollin. Megjithatë, ajo demonstronte një uri të mirë në lidhje me këtë sport dhe tregoi se kishte interesim për të. Ishbanorja Big Brother VIP këtë kohë përfolur dhe për një krisje me miqësinë e saj me moderatorin e njohur Roza Lati. Teksa disa ditë më parë Roza festoi ditëlindjen e saj, u vëre nga djegësit mos prezenca e Rikës. Vajzat kishin një marrëdhënie shumë të mirë me njëra tjetrën në shtëpinë e Big Brother VIP. Megjithse, nuk dihet se çfarë mund të ketë ndodhur mes dyshës pas daljes nga shtëpia. Nga ana tjetër, Rike një intervistë deklaroi se nuk ka mundur të jetë prezente në festën e mikeshës së saj, duke zbuluar se Rozën e ka uruar privatisht për ditëlindjen, duke i dhënë fund një herë mirë gjithë zërave për një krisje në miqësinë e tyre.